Ми тобто зброю витим пісок і там школи. Ну то філога про Мічеська, де я подав льотику, там дівля прикинь, тут апартамент, тут елетарство. І вона висаєш, норм, такі ще дитин мора. Он стоїв на кастрати. Поваршишся куком лін, он там по фіс єм башен братош. Аршмир, шахіс, нитка фен комтар, лека бо п'єс в екіпі не дайте. Діса гер ралази, ме віде тона кам кер абсолют. Bani ne yapmak mazur değil. On tay, on ne diye dedi kovar. İşte şabu da kadar geç, ele bu defis dün o şehit de bakmıyor. Kalbim de ki gitti or, basta en parası yok, uner bu. Gitti, me şum respekt. Le bani kretar, başkiz. Zaten Ramazan Liga, president de klubin. Lorante ne par, trofeu komdar, kur ay doli kampion në kampion senior. Pra shposha në gjeshtë të gjeshtë. Eka, të disa e kampion, por një nga to ajo të trofej personale dhe jallorej klubit Veneciku. Ne kena një pasurit malë, kena një pasurit më të malë, 23 shkolle në vjeqare, kena 7 gjimnaze. Ka të gjitha lojët e talenteve, sepse talente kanë gratë edhe pak të shkolle që kena pasë. Ta shi që janë shtu shkolle, edhe mundësit janë edhe shumë shumë më të mbalë. Mi afton që të identifikohet talentet, unë është fjallë të shaj, edhe pasaj të punohet me ta, që shahur në mundësine malë të ketë vetër vërgjensi, të ketë vërgjensi. Dhe ne kemi konkurrent me, kemi konkurrent me shtë të tjera. Unë bile përëndërëj personalisht zëtën Muhammed për Muhammed Gazeti, ashtë një trajneri konsolidu, që kryoj trajneri parë në Shqipëni, e këtë femër, dhe i bo një kampion në Shqipëni, të bo trajneri komptarës, shqiptarët, jesë marë të disa olimpionë. Dhe ka qeni vetëmi, me gjithë se në këna kanë konkurrent, me shpe shpejë në të nëshin bërshë, i thoshe, Muhammed në edha misjarnishma. Edhe, po e të mund në rapat në rapat në shumë. Edhe, arriti ma 75 sënë që të dhe kam në shkote, në kam në kam në kam në kam pas. Këtë qahët, kam marrë pjesë, edhe normale e falenderoj për librin, por që historia e qahët ka kende histori e gjatë, e monimshme, kryesisht periudhën që kena sponsorizuar në forcat tona, se ka kende ekipi Shëqeri Gjoku, Media, Eduardi që sashtu, dhe nuk mund përmes pa përmend pak të tre figura qahët, që kanë sponsorizua direkt në rratë për krimin e ekipit që ka qenë në Shakit Hysa, ka njëkë me makin, pa mërësi së lejbërën komplet, në rratë dytë edhe Shqyri Beraktari që ka sponsorizua, ajsa, kishtë gjithë koshmanësi, dhe e treta gjithmonë para mandatit që ishte kandidat zëti kryetar, një nërë bisedet që kam bërë që të animoj me gjitha me votë me zhëgjën, ka qenë kështë që me përmëtoj personalisht e këna futë të përgëm që dhe të sponsorizej o nga gjepi o dhe të fusë sistem. Vendit të urbanis janë jo, qytetin metropolitare, më kanë konsime i vërëmi si shpa si shohë. Edhe vetë mundësi që kanë vendet, që po kipu kanë konsime të përshimit të futë. Sepse nuk mund bëj një në futbolit, po një shatë më mund të bërë. Kanë të në mosit, dhe shalë mund tjetë e sportet tjera, mund të njëkin atë shemën si ka njëkë sërante, si ka një shatë shumë gjuru, ka vite, edhe ata ka një këtë edhe një të mësë pas mundësi me esë, ose më shfajs me sportet e mëra, janë shfajs me sportet e mëra, me
me sportin e shau. Unë kam dhejtën, pretendoj me dalë kampion, po nuk dhije dhe të dojnë me dhije. Përsi, përsoj të kënë librit, shab një libër të pashtë, një nëshmenin libër, një pashej shumë, shumë dëshamirës. Ka një komunikim që diqë, që në një është mirë kërë e lezën, të në librin. Pra, nuk ka kërkon majt prejta, gjithë kënë është. Dhe i thash me disë kërë libër vërte, nuk mund më arrojnë kërë libër këto, dhe të vazhdojnë e dhe të vazhdojnë, ashtë si uroj me vazhdu shahu në konflikt. Kuptohet, me mua, nuk dhja kam jetu se kam e tjerë, unë mështë po, me dhja ka jetën të vara, në mund vazhdojnë. I uroj të në të mirë atë me disë dhe kërë një shumë. Me di u ka bon, ta që ka shumë në fushat pushtet e të sisë, jo është favorisht në mirë, një në favorisht e mjetë, jemi. Por, du të temë që këj libër, pasqyrën, me dinjitën, atë lëvizje sportive, në marësit të madhe, fillur me moshët e reja, pra ma të gjithuar e rendet e shahët, pra në qenë në zorën të mjetët, dhe e të moshët e vjetra, ku nuk di cilë dhe është të na pa përmendë, që të poske investuar të fush në mënyrë shumë elegante, që nga tja zemi shoku në qina karët nga Shkodra, i di nga në tarë një vison, pa dëshim në Sula, që është shumë i vetër, Marko shumë, a vetëran të punë, ingjilieri të rritë është i shqyurë. Dhe, me tjo, a e që nga nësim, të sportin ka menagjur në shumë mërzes. Shke ka pa që, se rrëtën që a i të mërzit madhe të shtohet nume. Dhe kërët kjo përgjegjeve, kërët kjo kulturë, personal, pasion dhe bezime, që besoj se cilin nga ju nga marrë nga autorin në vetë, dhe mi presim, pa dëshim, në këtë vështim, mi presim, me sa truja,